me këtë auditor të jashtëzakonshëm dhe të mrekullueshëm, dua t'i përgjigjem kryeministrit Edi Rama, jo vetëm në emrin tuaj, por dhe në emrin e shumë njerëzve të tjerë të cilët nuk e kanë dot mundësin për t'ju përgjigjur. Zoti Rama e di shumë mirë që Ardian Dvorani ka një histori të fshehur, ku Zoti Rama, me urdhër të ti, dëmtoi një aksion i cili kapte në flagrancë Ardian Dvoranin dhe shumë të tjerë në një aferë korruptive. Dhe ai e di shumë mirë që kjo gjë, sado që të mundohet ta fshehë apo ta prishë Edi Rama, nuk prishet sepse diku është. E para, e dyta, Zoti Rama kërcënon spakun duke ngritur akuzat të drejtë për drejta ndaj spakut, por Zoti Rama duhet të rreqi të gjithë drejtorët e Bashkisë Tiranës dhe të institucioneve të tij që të mos rrinë më poshtë pallateve të prokurorëve të spakut. Zoti Rama duhet të rreqi të gjithë policët e tij të korruptuar, të cilët përveç se prishin aksionet e policisë, por duhet të depolitizoj policinë e shtetit, sepse ajo çfarë po ndodh sot në rajonet e policisë me trinj shqiptar është e tmerrshme. Zoti Rama duhet kuptoj që nuk mund të kërcënoj shqiptarët sa herë i vjen litari në fyt dhe i shtrëngohet, sepse Zoti Rama më shumë se çu ka bërë shqiptarëve që i ka futur në burg për 10.000 lekë të vjetra se s'kan pasur mundësi të paguajnë energjinë elektrike, nuk ka se ç'u bën më. Më shumë se ç'i ka shpopulluar dhe i ka larguar shqiptarët nga Shqipëria, nuk ka ç'ai bën më. Zoti Rama duhet t'japi përgjigje për inceneratorët dhe duhet lej spakun të thrasë Erjon Velin. Pse Erjon Velia i ka firmosur në emër të Këshillit Bashkiak dhe ka marrë një angazhim financiar për 30 vjet? Dhe të ndaloj lobimin ndërkombëtar duke paguar me paratë shqiptarëve për të shpëtuar fytyrën e Erjon Veliaj dhe qeverinë e Edi Ramës. Meqense futi dhe policinë e shtetit në testin e drogës, unë i bëj thirrje të bëj testin e drogës dhe ministrat e tij, por mos t'i fusin banjo si futen policët 3 nga 3 për të bërë analizat, po t'i fusin njëhe nga një, sepse edhe kjo është rëndësishme me qënë sa i vetë nuk e bëndot. Në fakt, Zoti Rama ka probleme shumë të mëdhaja, dhe sa më shumë që i prishet bashkëpunimi dhe bashkëqeverisja e ti me Lulzim Bashën dhe falangat e ti, aq më shumë